Shtetet evropiane janë duke u përballur me valën e dytë të pandemisë, teksa çdo ditë, pavarësisht masave kufizuese, raportohet për një rritje të infektuarve, por edhe të viktimave. Sipas të dhënave zyrtare, në Itali një ditë më parë në 24 orët e fundit u raportua për 32.191 raste të infektuarish dhe 731 viktima, rekordi më i lartë që nga fillimi i muajit prill. Numri i përgjithshëm i vdekjeve nga COVID-19 në shtetin fqinj ka arritur në shifrën 26.464. Autoritetet shëndetësore italiane thanë se situata e pandemisë në vend ka filluar të stabilizohet, por javët e fundit është vënë re një rritje rasteve dhe e vdekjeve. Ministria u bën thirrje njerëzve të qëndrojnë vigjilent dhe të vazhdojnë të respektojnë masat parandaluese. Gjatë ditës së martë, edhe Serbia raportoi për një rekord të infektuarish, 4.994 të prekur në 24 orë. Kryeministja serbe Ana Brnabić të dielën njoftoi se nga 17 nëntori, restorantet, kafenet, qendra tregtare, kinemat dhe ambientet e tjera të biznesit do të mbyllen nga ora 21 deri në orën 5 të mëngjesit. Edhe situata në Francë vijon të jetë shqetësuese. Në 24 orët e fundit është raportuar për 45.522 të infektuar, duke arritur në totalin rreth 2 milion të infektuarve që nga nisja e pandemisë. Franca bëhet kështu vendi 4 në botë dhe e para në Evropë që të kalon shifrën e 2 milion të prekurve me COVID-19. Edhe në Spanjë, po ashtu, pavarësisht kufizimeve, raportohet për një rritje të infektuarve. 5.897 raste të reja në 24 orët të fundit dhe 453 të vdekur. Qeveria austriake nga ana tjetër njoftoi se nga 17 nëntori deri më 6 dhjetor, vendi do të përditësojë masat e kufizimit për të frenuar përhapjen e virusit. Austria vendosi të mbyllë të gjitha objektet tregtare përveç supermarketeve, farmacive dhe dyqaneve thelbësore. Banorve nuk u lejohet të largohen nga shtëpia e tyre nëse nuk është e nevojshme.